Prendere quel Signore per dorato modo ci vuol dire conoscere le venire, le ci vuol dire conoscere le scene. Gjithashtu, është edhe rasti e të ndërru të gjithë ato që janë më shumë për rëkërimin e këtë e të vive, në nërë të veçanë më është të kontra Elisabeta, është të kështë 2 vjetë, kanë të përmi të përmi të përmi të përmi të më të shumë parë të pesë. E në pjatë të sajnëshës të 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 dëshqitarë për fesë dhe mërëzit e sajë. E tash, dhe të marim pjesë me shumë të emocion dhe me regu në kishë. Kajë në direjtë me kajtë dhe landi, është të desë, kajtë në regu në shkote, në kishë e kajtë jam dhe të tonë të sajë kishë në pete. Ju e të dashë në lezë dhe bote, ju të lidatë në sërëve të restrimit dhe që të bashkë në tonë, kësaj kishë. Ma di dolore soli, io che mi credo qua per essere sciate, ed è cambiato il cuore del mio cattedrale, la mamma sotto, cioè il processo di essere scelto, come la retta in festa, se ti sta le sciate, grazie che smuoio gente da lì, che lei ha cercato di ancora per le spini, le spette scuole. E se mi chiedi che sciate, non è più così di sì. Se l'orata è stata da soli, tu e tu predice che il membro è risentato. Non chiesto di mia niente, ti scatti, mi ha durato, ma c'è anche si fa di sì, si, con chi mi sceglie. Sacramenti, Gesù mi giù e gli estrementi per forzini, e più di voi, che decende per forzua, che assolti, che aspetti scegli, che Cristo decende, che stende, si diventa. Io vedo se io non lo so. Bene, è chiaro, tutto il suo cuore è un fermo, spettisce in tanti volti di noi. Veni, Sancte Spirito.
qua nel duro trabajo, brisa en las horas de fuego, gozo que empuja las lágrimas.